Mirdita? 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 Mirdita, șef. Unde e Mirdita? Ușbrei. A? Gati. A, gati jam, da? Mir, shumë. Mir, por jam nervos shumë. Ku është ai puntori? Cili puntori? Ai puntori më mrapa që e kemi pranuar këtu në punë. Ai më i ri. Puntor më i ri, por në vjet është koxha, ai fuki, fuki, a mervesh. Fuki. Po fukin me ti këtu. Shpejt. Ne lutem. Do të shoja shumë mirë. Se nuk është hera e parë që më bën probleme. Ahoj, Ok. Prezent. Qfar do të prezme? Qfar do të prezme? Ti jam merë vesh, tas merë vesh, se gjithë tri herë të kanë zënë telefon, qka ke bisedu me qikën teme? Une? Po? Kurne, ka pëllu da, kasën të në njerëzi. Në qka lidhe e dashneo modern? Edhe disa herë ke bërë dalavere këtu në punë? Ma e për qka lidhe jo? Vetëm kjo është ajo problematika ma e madhe që më ke bërë tje, bra. Qa që thjesht kone taj, pa të mund të kumdit demokratë? Pa për thjesht! A, pej, a jaki! Mos për shumë se të di se do të pasoj shumë keqë. Unë të kumdit demokratë taj, bëllaj. Për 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 unë është bërë. Do të gjesh shumë mirë ti demokratë. Kure di që shefat kitin demokratë taj, që pas kam bu telefon, pas kam... Gjikari, do të shoh, do të pastroj shumë mirë unë punë. A be, që normal. Edhe kjo punë do të pastroj, dhe disa herë kam bërë të qartë se shumë dallavere më ke bërë këtu në punë. E ke keq përdorë shumë vendin e punë. Më s'ka lidhje me jo, atë. Do të shohi çka ka lidhje. Në më telefon. O? A? Le të bisedoj. Sa, prej. A, kush? A? Jo? A, çak? Ujte, pa të problem promi, a? A, o shau merke e kalja, valo... Kush është telefon, nama telefon? Prejte, pak, ma jep telefonit lute! Prejt pak. A, me, vidiš kush është, prejt. A, shau, valo, a ina knaq, a? Neci në kua lidhe, po kua di gji, a? Së në bujshtaj mua bese, s'ju me lidhe shumë, a? U knaq, po prejte pak, u knaq, a? A, di kjo drisi? Nejse, ne mora e ta djetë, a? O, bo, s'ka problem, shumë me... Shlo, pas janë jave, se moshe shumë punkime, a? Ko e li qonë? O, me va... Kush është telefon? Që e të prefer? Gruje jo të mere, a?